të stonim hoxhën tonë të Bekir Halimin që të na shpjegonte diçka nga pikpamja praktike dhe veprimet praktike për ato islamit dhe të muslimanëve në shoqërinë tonë pra. Burum hoxha. Po përdor një term turqisht. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Fillimisht falënderojmë Allahun e lartëmadhërisëm i cili vazhdimisht na gëzon me begatitë e tij. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj falënderimet sinqerta dhe të përzemërta për organizatorët e këtij tubimi, Ligën e Hoxhallarëve të Shqipërisë, të cilët padyshim janë një shpresë e madhe për thirrjen islame në Shqipëri dhe besojmë se me resurset njerëzore që i ka i garantojnë muslimanëve në Shqipëri një ardhmëri shumë më të mirë se ajo që e kanë pas dhe e kanë për momentin. Dhe padyshim se një prej kontributeve të tyre që e kanë dhënë në këtë drejtim është edhe ky simpozium apo tribunë e cila mbahet për një temë që na imponohet zakonisht neve muslimanëve të flasim në lidhje me të si përgjigje e akuzave të vazhdueshme që i bëhen muslimanëve fetar se ata janë ekstrem. Dhe për këtë shkak zakonisht mediat muslimanin e thjesht, muslimanin normal edhe muslimanin normale e akuzojnë për ekstremist. Për shkak se praktika dhe përvoja e tyre fetare në fenë e tyre është minimale dhe çdo praktik më e theksuar me fes paraqitet si praktik ekstreme dhe normalisht muslimani pastaj është ka nevojë që të mbron edhe parimet e veta bazore dhe të mban tema për të tregu domethënë se është apo nuk është ekstremist. Dhe në këtë drejtim sikurse e përmendi edhe hoxha i nderuar Justi se ulemat musliman kanë përmend deformime në kuptimin dhe zbatimin e fesë edhe në të kaluarën. Kjo që fenomeni i devijimit në kuptimin dhe zbatimin e fesë është i vjetër, nuk është i ri. Dhe për këtë shkak ndodhë që edhe në shoqëritë tona, sidomos shoqëritë post-ateiste, të kemi fenomene të kësaj natyre, ku njerëzit do të i keq kuptojnë disa parime të fesë apo i keq zbatojnë dhe normalisht ajo që duhet ta flasim na është mu kjo të dhe si një analizë e realitetit shqiptar, një këndvështrim personal që ndoshta do të ka nevoj për debatë dhe nësaj, po thjesht është paraqesim atë që na nga përvoja jonë me thirje në mesin e popullit shqiptar e kemi po. Si përgjigje edhe real, ditë këj përmeni në fillim punën e hoxhallarëve dhe përdorimi i teknologjisë moderne, do të përdej sa detyra e hoxhës është thirja, e thirja nuk mund do të pa komunikim, atëra shfrytëzimi të gjitha mjeteve për komunikim masiv dhe tjetë në nënhijen e regullit mala jetim ul wajibu illa bihi fa huwa wajib, gjë që nuk mund krijohet përvese me të, bëhet edhe ajo detyrë përdorimi i tyre. Dhe alhamdulillah që kemi dhe më thonë hoxhallarë që përdorin zhvillimin teknologjik për ta përhap fjallën e Zotit. Koha është shumë e shkurtër, do thotë për të prezantuar gjithë atë që mendoj se ja vlen për t'treguar problemet të cilat i kemi has në thirrjen tonë dhe me njerëzit që miren me thirrjen islam, edhe të cilat paraqesin keq kuptime dhe keq zbatime të rregullave fetare dhe që mes dy skajeve mbetet mesi ajo që është promovim i ehlisunetit në rrethonat tona. Andaj unë do të filloj më njëherë pa bëndë një hyrje, ti përmendit disa pika, disa boshte, që mendojmë se ka është kriju një keq kuptim dhe janë paraqit dy ekstremet të cilat do të i kanë ndihmue para gjukimeve që i kanë të tjerat në lidhe me islamin dhe muslimanët, që na si do të hoxhallar dhe si gjemat është mirë ti kemi parasysh ti evitojmë ato dhe normalisht në mundësi tona të korrigjojmë me aq sa kemi mundësi, spaku mos jetë opinioni dominant ai i cili
paraqet ekstremin në kuptimin e këtyre pikave dhe boshteve. Do të fillojmë prej të parës që është, do thotë, dhe normalisht këtë rast flasim brenda llojit. Flasim domethënë brenda neve si musliman, pa fol për ata të tjerë se si i llogarisim këtë çështje, se unë mendoj nëse ne rregullojmë domethënë punën në oborin ton, e kemi shumë më lehtë pasaj të thotë të flasim edhe me të tjerët me lejen dhe ndihmën e Allahut. Puna e parë që zakonisht në kohën e fundit është bërë debat i madh, çështja e imanit si definicion, i cili ka kriju pasaj ekstremizma për balë saj. Imani që është, dhe të si pas konceptit e hrisonetit, bindje me zemër dhe shprehje me gjuhë dhe vërtetim me veprat e gjymtyrave, ka kriju dy skaje. Ata që e kanë llogarit çdo vepër pjesë të besimit, dhe nëse mungon çdo lloj vepre, mungon besimi, dhe ata që nuk e llogarisin veprën si pjesë të besimit, dhe me këtë nuk i japin rëndësi veprave të cilat janë vërtetim i besimit. Dhe në mes dyre dy skajeve del qëndrimi i mesëm i ehli sunetit, që tregon se veprim, dhe mund besimi është bindje me zemër dhe shprehje me gjuhë, dhe vërtetim me vepra, por jo të gjitha veprat janë pjesë për përse e besimit, jo sikur se matematika e 10-shit, nëse mungon një numër është 9 dhe nuk është më 10, po sikur se logjika e pemës nëse mungon një deg, ajo përsëri quhet pemë. Problemi tjetër e kemi sunetin, në kuptimin e drejtë të saj, që është, domethënë, çdo fjalë apo vepër apo përshkrim moral apo fizik të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kemi përballë këtij rregulli dhe këtij boshti të madh ata që me çdo kusht dëshirojnë të fusin në sunet edhe adetet që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të zakonshme në kohën e tij apo të zakonshme për arabët, të bëjnë pjesë të fesë, dhe ata që nuk e përfillin sunetin as pak kuptimin se jemi në kohë moderne dhe nuk ka hapësir për të ndjek sunetin ibadet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të kemi një lloj imponimi të adeteve të arabëve si pjesë të fesë dhe të mohimit të gjitha suneteve në emër të modernizimit të fesë apo modernizimit të muslimanëve, që padyshim janë dy çështje ekstreme të cilat e dëmtojnë, domethënë, thirrjen dhe konceptin e hrisonetit në thirrjen islame. Pas kësaj kemi boshin tjetër, bidati, që është, do thotë, një koncept i rëndësishëm në fe, që ka të bënë me shtesat në fe, të cilat mund të jenë shtesa në bazat e fes apo shtesa origjinale, në kuptimin që nuk kanë bazë as pak në fe dhe kanë ardhur me kalimin e kohës, apo shtesa, domethënë, në fe të cilat janë deformime ose modifikime i adhurimeve fetare. Dhe në lidhje me këtë kemi njerëz të cilët janë shumë rigoroz, madje edhe shumë të paqartë në llogaritjen e bidateve, e gjërave që janë bidate, dhe atyre që nuk e përfillin as pak këtë rregull fetar të rëndësishëm që e ruan originalitetin e fesë dhe e bën të kapshme fen për një shtresë të madhe të njerëzve që me logjik i analizojnë dhe logjikojnë gjërat. Dhe normalisht në lidhje me këtë kemi ata njerëz të cilët do të krijojnë një pasqyrë të gabuar për fen, kuptimin e sulmimit të gjitha formave të reja apo mjeteve ndërmjetësuese për të përhapur fen, dhe atyre të cilët do thotë i aprovojnë bidatet dhe i konfirmojnë ato dhe nuk i kundërshtojnë, edhe pse janë në kundërshtim me parimet bazë të fesë. Çështja tjetër që është problem, domethënë real, me të cilën ballafaqohemi ne si hoxhallar dhe si xhamat, çështja e politikës, që në rrethallat tona do të thotë veprim me të cilën krijohen kushte për jetë fetare më të mirë. Dhe këtu kemi, do thotë, gjithashtu antagonizma. Kemi, do thotë, një grup të njerëzish të cilët e llogarisin çdo gjë që është, domethënë, kundërshtim me parimet fetare, dhe se nuk ka bazë në fe dhe është kufër dhe është mohim, domethënë, i fesë, dhe automatikisht duhet mohuar atë dhe kundërshtuar të gjitha format të cilat, domethënë, bëhen në favor të lehtësimit të jetësimit të jetës fetare në vendet tona, dhe ata të cilët nuk i përfillin as pak rregullat fetare kur merren me këtë fenomen, por shndrohen në makiavelist në rrugën e arritjes së qëllimeve të tyre. Dhe mes këtyre dy skajeve do të paraqitet qëndrimi i mesëm i ehli sunetit, dhe që elhamdulillah është, domethënë, mendim dominant në shumicën e trevave shqiptare,
që do thot politika duhet shpizohet si mjet për t'ja lecuar muslimanve jetën dhe si mjet për t'a paksuar të keqen dhe për t'a shtuar të mirën konform këshillave dhe porosive historike të ulemave musliman gjatë ballafaqimit me fenomenet e ngjashme në historinë islame. Prej fenomeneve të keq kuptuara ku gjithashtu paraqit antagonizmi është xhihadi, që është një shtyllë për shtyllave të islamit. Dhe normalisht edhe këtu kemi keq kuptime mes atyre që çdo veprim militant armatosur e llogarisin xhihad dhe atyre që hezitojnë bile ta përmendin termin xhihad në fjalimet e legjërimit të tyre, madje ndoshta edhe janë kundështar të përdorimit të termit të xhihadit. Dhe Ehlisuneti është qëndrimi i mesëm mes atyre që çdo veprim militant e llogarisin xhihad, edhe pse është domethënë i dëmshëm dhe nuk është konform rregullave tale, madje në disa raste dhe momente ushtrohet kundër muslimanëve, edhe atyre të cilët do thotë nuk e llogarisin xhihadin si pjesë përbërëse të fesë, sikur se thash pak më madje hezitojnë ata përmendin në ligjërimin e tyre. Nëse xhihadi mbetet parim fetar, edhe është një vepër e logjikshme edhe natyrshme, sikurse domethënë njihet edhe është botërisht e njohur, madje edhe kafshët më të dobta në momentin kur ato sulmohen tek ata aktivizohet instinkti i mbrojtjes, dhe kjo është domethënë edhe kjo është qëllimi i xhihadit parimet fetare, që domethënë luftë kundër të keqes dhe atyre që pengojnë të mirën, qoftë me fjalë, me pasuri apo me shpirt. Prej boshteve që kemi problem në kuptimin e tyre dhe dalin në shesh antagonizmat dhe skajshmërit, janë burimet e fesë, që, do më thonë, si pas djetarve, burime bazore janë Kurani dhe Suneti, dhe plëcua se janë konsenzusi, iqmaja dhe kjasja analogia. Dhe përbohë, kësaj kemi, do më thonë, që në vendet tonë nuk janë nështë edhe ashtë të spikatuna, por, me kalimin e kohës potencohen ato si burime fetare. Por shumë kemi njerëz që si burime fetare i marrin edhe ëndrat, domethënë, e tyre dhe shijet momentale që vijnë si inspiracion i gjendjes ku ai gjendet, që kanë të bëjnë domethënë zakonisht me sufizmin, dhe ata që si burime domethënë nuk i përfillin këto gjëra, por i mbështeten detyrimisht logjikës së tyre vetëm dhe nuk e mbështetin burimin Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ehli Suneti është mesi mes tyre që e merr për bazë Kur'anin dhe Sunetin dhe i mbështetet në këtë begati që ka dhënë Allahu, që është logjika për të kuptuar ato e jo për ta bërë gjykatës të Kur'anit edhe Sunetit, por për të perceptuar ato si është më mirë dhe për të jetuar sipas tyre, sepse zakonisht mendja e shëndosh nuk bie ndesh me burimin fetar të saktë. Dhe kjo është një rezultat të cilën insistonte më të madhe Imam i Madh Ibn Taymiyyah rahimullahu taala, tu asharon muslimanëve të tregon se mendja e shëndosh e pa deformuar dhe e pa devijuar nuk mund të bie ndesh me argumentet e sakta fetare, sepse shpeshherë duke u mbështet në ëndra apo domethënë në burime tjera fetare, burime tjera që ata i llogarisin fetare, u imponojnë njerëzve botë kuptime që logjika nuk i pranon. Edhe për këtë shkak kemi raste të shumta ku një pjesë e njerëzve nuk mund të perceptojnë disa pohime për një grupi fetar, sepse ato nuk kanë bazë edhe në argumente sakta, pra shkak edhe logjika e shëndosh i kundërshton ato. Apo kemi raste kur logjika e disa njerëzve nuk i pranon edhe argumentet e sakta fetare, por kjo ndodh për shkak se logjika e tyre është deformuar në ndikimin e prodhimit të madh në botën e mendimit të filozofive dhe botë kuptimeve të caktuara që sot na vazhdimisht sulmohemi me to. Andaj lidhe me këtë e kemi edhe logjikën si begati më të madhe me të cilën Allahu si begati të madhe me të cilën Allahu ka ndëruar njeriu, që kemi përballë kësaj begatie ose përballë këtij fenomenit ata që e shëntrojnë logjikën dhe japin përparësi më shumë se tekstit të saktë fetar dhe i bëjnë kush të kuptimit të teksteve fetare, dhe të tjerat që e refuzojnë tërësisht dhe nuk e përfillin rezultatin e studimit logjik dhe përfundimet e tij. Dhe Ehli Sunneti është mes kësaj edhe asaj, e përdor në situata të mundësive që i ka domethënë mendja dhe logjika e njeriu, dhe nuk i jep domethënë shëntëri sikur se domethënë ka shëntërim teksti i shpallur nga Zoti. Pre fenomeneve që me cilët ku balafaqohet zakonisht me antagonizma, si pas asaj që e kemi vërejt nga studimi praktik i këtyre fenomeneve, zbatimi i fesë,
i cili nënkupton parimin e zbatimit të fesit të rësi të plot në të gjitha fushat dhe segmentet në jetën private, shoqërore, publike, intelektuale, humanitare, politike, arsimuese, ideologike e tjerë. Përballë kësaj kemi ata që mundohen edhe detajet më të vogla të fesë ti praktikojnë pa respektuar ndonjë renditje fetare dhe logjike të tyre, dhe ata që praktikojnë nga feja vetëm ata që u pëlqen dhe u përshtatet me rrethanat e tyre personale dhe shoqërore. Dhe kjo është domosdoshmë më së evidente që kemi njerëz për interesa personale praktikojnë nga feja vetëm ata që ai mendon se mund i lejojnë rrethanat, dhe ata të tjerë të cilët mundohen të imponojnë në rrethanat të caktuara të një popull që ka dalë nga ateizmi militant, ku mungon themeli i diturive elementare fetare, tua imponojnë si agjendë ditore tema që në botën akademike islame janë sekondare, madje janë edhe terciare. Dhe normalisht në këtë drejtim kemi qëndrimin e mesëm të ehlesunit, i cili u imponon detyrat fetare ose zbatimin e fesë sipas një agjende dhe renditjes të prioriteteve të mbështetura në parimet fetare dhe do thotë këshillat dhe udhëzimet e dietarëve musliman bashkëkohor. Një bosh tjetër të rëndësishëm ku gjejmë antagonizma hoxhallarët dhe intelektualët, të cilët duhet të jenë në shërbim të fesë dhe ndihmojnë njëri tjetrin duke plotësuar bashkëllokun e njëri tjetrit. Dhe këtu kemi një antagonizëm ku kemi hoxhallar që injorojnë intelektualët për shkak të disa qëndrimeve të tyre liberale ndaj shoqërisë dhe qëndrimeve të vrazhda ndaj hoxhallarëve, dhe intelektualët injorojnë hoxhallarët për shkak të mungesës së kulturës së gjerë të tyre ose mungesës së qëndrimeve të caktuara përballë fenomeneve që paraqiten në shoqëri. Dhe ky antagonizëm është i dëmshëm për zhvillimin e thirrjes islame në tokat shqiptare, i cili fatkeqësisht do thot dita ditës merr një hapësirë më të madhe në debatet spaku në botën virtuale të internetit mes këtyre dy domethënë skajeve. Normalisht qendrimi i mesëm është të shfrytëzojmë të mirën e secilës fal dhe të krijojmë ura komunikimi që të së bashku të ndërtohemi. Nëse hoxhallarëve u mungon dituri e gjerë për fenomene shoqërore, atëherë pjesa intelektuale ti shërben ata duke i ofruar ato informata, dhe normalisht hoxhallarët të jenë durimtar dhe të jenë zemërgjër, të kapërdin ndoshta ignorimin apo qortimin apo ndoshta edhe ofendimin e tyre, që ata si një pjesë që komunikon me shoqërinë tjetër jo fetare, ti ushqejnë me informata fetare të sakta që ata pastaj të korrigjojnë dhe përmirësojnë veten e tyre. Dhe mendoj se kjo është qëndrim i mesëm të cilën duhet ta ndjek i thartë e disionitit në vendet tona. Fenomen tjetër me cilin na ballafaqohemi muslimanët dhe komitetet muslimane në tokat shqiptare ose bashkitë islame që i kemi. Dhe këtu do të normalisht që bashkia islame është institucioni kryesor i cili është i thirrur për të organizuar jetën fetare në tokat tona dhe ka përgjegjësinë më të madhe në këtë drejtim. Por kashi këtyre institucioneve kemi gjithashtu qëndrime antagonike që mendoj se paraqesin problem të cilën duhet të korrigjohet në favor të ndihmesës së thirrjes islame në vendin tonë. Ata që i nështrohen të rrasisht dhe i përligjen edhe gabimet dhe veprimet e gabuara fetarisht, politikisht dhe administrativisht të këtyre institucioneve, dhe atyre që çdo gjë që e bëjnë ata e kundërshtojnë dhe refuzojnë edhe nëse është e mirë dhe e dobishme. Dhe normalisht qëndrimi i mesëm është të bëjmë këshilla dhe të qortohemi për atë që mendojmë se është e gabuar dhe të lavdrojmë ose të pranojmë atë që është e mirë. Dhe do të qëllimi është të bëjmë reforma pozitive, jo të rënojmë, të bëjmë islah, jo të bëjmë hedhëm, dhe ky synim, dhe më thonë që është sublim dhe shumë i rëndësishëm, reforma ose islahi, të jetë në shërbimin e zhvillimit të fetare dhe institucioneve fetare, asësi në shemë e tyre se fundit, institucionet umbeten atyre që, dhe thotë, punojnë në mejdan në interesin e fesë, ato janë vënduar për njerëzve për t'i shërbyjë njerëzve dhe umbetin atyre që e kanë atëbrejnë dhe atëgale, shembi atyre nuk mendoj se është në favor të muslimanve. Muslimanët dhe sektet e ndryshme, dhe kjo është një fenomen ku fatkesish kemi antagonizma dhe do të kanë herë e humb energjin në këtë problematik pa i dhonë dhe një kontribut konkret shëqërisë cilë na jetëm. Kemi përballë këtij fenomenit ata që gjithë energjinë e tyre harxhojnë në demaskimin dhe tregimin e fytyrës së vërtetë të këtyre sekteve,
dhe ata që injorojnë të rastisht dhe nuk merren as pak me them, madje disa herë edhe i arsyetojnë. Pa përmend shembuj të caktuar, mirë po vazhdimisht e vërejnë këtë. Për shembull, një grup i caktuar njerëzish nuk ka muhabet tjetër, nuk ka temë debati përveç se do thot tregimin e besimeve të kota të tyre, demaskimin e tyre, tregimin e politikave të gabuar të tyre, politikim vërtetimin e gënjeshtrave të tyre kështu me radhë. Mirë po kjo nuk e ndihmon xhamatin, domethënë musliman, shumicën muslimane, nëse ti vetëm mirësh me demaskimin e tjerëve. Ndoshta herë pas herë të imponohet si agent veprimi, por jo si strategji veprimi. Strategjia jonë duhet të jetë manifestimi i vlerave të Islamit dhe vlerave të ehlisunetit si koncepti bazë i Islamit. E asë si domethënë të miremi vazhdimisht e gjithë jeta jonë të na shkon domethënë duke marrë. Dhe kështu si fenomene kemi edhe pse ato ndoshta janë grupe të vogla të njerëzish, por ballafaqohemi me ta dhe mendoj se na duhet dim se ku do ta orientojmë energjinë tonë. Muslimanat dhe media. Edhe këtu kemi domethënë antagonizëm. Njerëz që injorojnë mediat e ndryshme të rastësisht dhe nuk dalin me qëndrime, pikpamje dhe opinionet e tyre, dikush ka mundësi me thonë, po na bllokohemi. Por është një fjalë e urtë, domethënë nëse njeriu insiston duke trokit një derë, ajo do të hapet, edhe nga armiku. Dhe fëmia që qan e thith i gjirin e nënës, dhe kështu që edhe musliman nëse hasin në bllokadë mediatike për mediave aktuale, ata duhet vazhdimisht të insistojnë të dalin me zërin e tyre dhe pikpamjet e tyre, por nëse ndodh që ata bllokojnë spaku të krijojnë media alternative me të cilat do të ushqejnë opinionin me mendimet e tyre. Dhe ata të cilët i shfrytëzojnë mediat, por kur paraqiten aty paraqesin aq qendrime të buta dhe liberale sa që dëmtojnë zhvillimin e davit të Islam. Dhe kështu edhe kjo ndodh, domun. Edhe normalisht disa është edhe e qëllim kjo do i mundsohet të dalin në media disa grupeve të caktuar që pikpamjet këtyre fetare nuk janë konform parimeve standardeve generale të Islamit dhe ehlisunetit. Por sidoqoftë ne do të duhet ta gjejmë mesin. Gjëra që na jepet rasti të jemi të përgatitur të dalim dhe të insistojmë që dhe do të jetë pranimia jonë maksimalisht si pas mësive dhe rethonave në këto media që të paraqesim opinionet tona dhe të tregojmë diturinë që kemi, sepse shpeshere njerëzit armiqsojnë dhe do të atë që nuk e njohin. Dhe një pjesë e madhe e fushatës kundër Islamit dhe muslimanve që bëhet tek ne është për shkak të mungesës së komunikimit të disa liderëve dhe më thonë fetar ose hoxhallarve të caktuar me opinionist e caktuar nga ana tjetër. Dhe mungesa e komunikimit krijon paragjykime. Pra nga çka është fjala e urtë arabe, el insanu aduwwu ma yajhalu, njeriu është armik i asaj që nuk e din. Dhe për këtë shkak, një pjesë e pastër e njerëzve të opinionistëve, ata që janë domethënë mercenar të agjendave të caktuara domethënë tuaja, ata nuk e pranojnë domethënë dialogun dhe bisedën. Por ka njerëz që nuk janë thjesht janë të bindur në liberalizmi si opinion, si filozofi kështu më radh, dhe debati me ta domethënë spaku i bën të paanshëm në qëndrimet e tija kashi neve si të pranishëm domethënë në këtë vend. Musliman dhe probleme shoqërore. Zakonisht edhe këtu kemi antagonizme, përballemi me ata që zhytën në këtë probleme dhe pastaj me lodhin dhe angazhimet e tyre të tepërta shëndrojnë problem shoqëror. Vetë ata shëndrojnë në problem. Se do të futen në probleme të mëdha që ata nuk kanë kapacitet për të zgjidhur dhe pastaj me kalimin e kohës ata vetë na bëhen problem se si të shërojnë ata ose të tjera që i injorojnë dhe nuk merren as pak me to, ndoshta edhe i kundërshtojnë dhe edhe si aktivitete këto veprime. Dhe këtu kemi një problem që den në shesh kur një hoç për shembull e publikon dhe promovon një qendrim fetar të caktuar i cili bëhet pengesë për zhvillim në jetën shoqërore të individëve të caktuar që janë xhamati i hoxhës. Dhe ai aspekt nuk mundohet të gjenë, domethënë alternativa ose mundësi që ata kapacitetin që e kanë të kenë hapësirë ku do të shfrytëzojnë. Fiku Islam, gjithashtu kjo në kohën e fundit tek ne ndoshta pjesën tjetër të Shqipërisë ka qenë që në fillim e theksuar, por në Shqipëri si duket në kohën e fundit gjithashtu në drejtim të fikut Islam kemi antagonizma, ata që insistojnë në ndjekjen strikte të mëdhëheve tradicionale dhe qortimin e atyre që dalin nga këto korniza, dhe atyre që i kundërshtojnë terrorisht mëdhëhevet dhe injorojnë ato dhe sillen keq me ndjekësit e mëdhëheve. Dhe kjo padyshim krijon, do thot, problem në komunikim me shoqërinë.
Dy anët janë ekstreme dhe normalisht ekzistenti është i mesëm, respekt maksimal ndaj imamëve, respekt maksimal ndaj produktit fikor të imamëve, asesi ignorim të gjithë asaj shkolle tradicionale historike, shekuj me radhë që është lënë, por normalisht mbetet gjithë ajo, ai kontribut, do thot në suaza të kontributit të ulemave, i cili ku është esak respektohen dhe drot, dhe ku është gabim, a gabimi është njerëzore, do thot kërkohet falje për të dhe vazhdohet me të saktën, do thot nuk jemi prej atyre që duhet të ndjekin strikt dhe të glorifikojnë imamët dhe as me ata që i injorojnë, madje i nënçmojnë, do thot ata kolos të mdhej të islamit. Një fenomen i ri që ka nevoj për të elaboru në suazët të kësaj që e flasim, liderët tanë kuptimin e liderëve fetar që i kemi, dhe që janë në formim me sipër, dhe këto fatkesisht nuk kemi qëndrim të sakt të ndërtuar në lidhje me to. Dhe përball liderëve tanë fetar që janë të rinë, do shtë janë në ndërtim e sipër dhe krijim e sipër, a çdo shoqëri ka nevoj për lider. Andaj edhe shoqëria fetare, e udhëzuar, shoqëria e xhamisë ka nevojë për liderët e vet. Dhe jo rastësisht, për shembull, çdo organizim e ka liderin e vet, qoftë ai politik apo jo politik. Për shembull, nëse flasim për botën e mendimit, mendimi për shembull neoliberalist e ka liderin e vet në Shqipëri. Mendimi për shembull i trashëguar komunist dhe i ngurtë e ka liderin e vet. E mos flasim për partitë politike. Edhe xhamatet muslimane duhet të kenë liderët e vet dhe duhet t'i kultivojmë në ato dhe të ndihmojmë në publikimin e tyre. Dhe ka shi këtyre, domthonë se këta përdesë është fenomen i ri, kemi problem, domthonë ballafaqohemi me gjithashtu dy antagonizma, ata që i glorifikojnë dinin e skajshmëri dhe e llogarisin gabim, madje edhe gjuna çdo kundërshtim të tyre, dhe atyre që nuk e pranojnë asnjë autoritet dhe i rebelohen se cilit lider që shoqëria dhe më thonë mundohet të kryon. Edhe kjo është si duguri dhe më thonë nga jetë e përdishme, ku gjdo njëri toni që do të veç ka fillu të bëhet një referenc e gjematit musliman për gabime minimale ose gabime të paragjikuara, mundohet të rënojmë dhe të rëzojmë atë, në nën tjetër do më kemi ata të tjerët të cilët do thotë e bëjnë atë në nivelin e imamëve, në nivelin e liderëve të mëdhej të botës islame, që normalisht me kapacitetet që i ka ndoshta nuk arrin. Gjithashtu kemi edhe islamofobinë si fenomen, frikë pa arsyeshme prej islamit, që është domethënë temë ditore dhe manifestohet her pas here. Në Shqipëri ishte një 2-3 vjet domethënë mjaft e pranishme në përshkrimin të disa autorëve, tani kohën e fundit vetëm se është një zë i heshtur. Në Kosovë del her pas here domethënë për disa shkrimtarëve sulme të vazhdueshme ndaj islamit, normalisht pa ndonjë argument të caktuar. Në mashtrimi gjithashtu është, po më tepër është prej jo muslimanëve sesa prej jo shqiptarëve, falë sesa prej shqiptarëve. Po edhe ka shë islamofobis kemi gjithashtu antagonizma. Ata që vazhdimisht merren me këtë fenomen dhe i lënë pasdore obligimet tjera që kanë në shërbim të islamit dhe muslimanëve, dhe atyre që nuk e përfillin këtë fenomen dhe nuk janë të përgatitur për t'i dhënë përgjigje dilemave që i paraqesen. Në lidhje me këtë e biseduam në Muhabet Lirë ditëve të kaluara, kemi fatkesisht do të një manifestim dhe mungesë të kulturës së komunikimit të muslimanëve me sulmet që bëjnë islamofobët islamit dhe muslimanëve. Dhe normalisht është e turpshme dhe nuk është e justifikueshme fetarisht, kur maksimumi i përgjigjes ndaj sulmeve që bëjnë islamofobët islamit jetë ofendimi dhe sharrja e tyre. Dhe me këtë do të ata arrin qëllimin. Dhe qëllimi, një pjesë e qëllimit të ofendimeve që e përmendje edhe dhe më thonë fitimi se e tolerojmë mendimin e lirë, por jo fyërjen, ata njëra për qëllimit të fyërjeve që ja bëjnë muslimanëve është provokimi muslimanëve dhe nxjerrja e shesh e një pjesë që janë entuziast dhe emocional dhe nuk mendojnë dhe më thonë me mendjen e tyre dhe bi ndikim imësimeve të disa njerëzve me vizion jo të gjatë ose shkurt pamës dhe e përdorin ofendimin, sharjen, gjykimin e tij si armë. Edhe normalisht ai arrin qëllimin dhe pastaj në kolumnën e ardhshme, në shkrimin e ardhshëm e paraqet, do thotë, ja çfarë përgjigje mora kur unë e shkrova një shkrim, do thotë, sipas mendimit tim duke treguar gabimet e zhvillimit jetës fetare tek muslimanët.
Edhe pa dyshim se normalisht ai nuk i kanë nxjerr gjitha reagimet, por ato që i kanë nxjerr janë të mjaftueshme për të degraduar qendrimin islam ose të muslimanëve ka shqiptimit aty dhe pa dyshim që nuk është formë. Dhe për këtë shkak do thotë kemi nevojë na në këtë drejtim bëjmë një bashkëveprim mes hoxhallarëve dhe intelektualëve. Dhe kjo mendoj është një përgjegjësi e madhe që fatkeqësisht një pjesë e madhe intelektualëve musliman nuk i dalin zot kësaj teme. Për shembull, kemi na kritika të intelektualëve musliman kaq hoxhallarëve që në shumë raste janë të sakta. Mirë po, kur shkon një laik një temë kundër islamit dhe muslimanëve, i bie obligim dhe përgjegjësi intelektualit musliman të jetë përgjigje atij, jo hoxhës. Se hoxha për shembull si lider fetar i jep përgjigje liderëve fetar të feve tjera, apo i jep përgjigje liderëve politik shqiptarëve se edhe ky është lider edhe lideri me lider mirët. Por kur ka të bënë domethënë me shkrimet e intelektualit të njohur ose të panjohur, atë mbetet detyrë dhe obligim i intelektualit musliman të japin përgjigje. Dhe nuk kemi nevojë na energjinë e tyre ta derdhin tash hoxhallarëve dhe mangësive të tyre, ja e keni meydanin, jepni përgjigje atyre që domethënë kanë energji dhe kanë entuziazëm për të folë domethënë kundër islamit dhe muslimanëve. Këto janë disa prej boshteve që mendoj se janë të pranishme në mesin e popullit shqiptar, paraqiten antagonizmat dhe mendoj se e mesmeja e këtyre është ajo që e promovon Ehlisuneti dhe vazhdimisht në komunikimet tona që kemi bërë me hoxhallarët e mëdhtë të botës islame dhe kemi paraqit problemet tona dhe çastet që i bëhen problemet tona, e kemi vërejt, domethënë vazhdimisht e kemi vërejt se qëndrimet e tyre janë konform këtij mesi që e promovova, u mundova ta paraqes nëpërmes këtij ligjërimi tim. Elusim Allahun që vazhdimisht të na bën për atyre që janë mesatar, që ndjekin rrugën e Kur'anit dhe Sunetit, që është rruga e drejtë, dhe do të mundohen të jetojnë këtë fe konform mundësive dhe kushteve të cilat na jetojmë, duke pas parasysh do të thotë zhvillimin gradual të vetdijes fetare në vendet ku na gjendemi, që mos bëhet do të thotë ligjërimi fetar bar për ta e pastaj bëhet shkak i refuzimit. Siç thoshte Aliu radhiyallahu anhu, khatibun nas ala qadri uqulim, fletu njerëzve asa mund të perceptojnë logjika e tyre. E tulidune, e një këdhi bullaha vë rasula, apo dëshironi për ndryshe që ata të përgjëshënë Allahum dhe pejgamberit, dhe prashak, kur të është një gjërimi fetar, jashta mundësive perceptuese të gjemati që ti i flet, bëhet shkak të përgjëshërimit të fakteve fetare, edhe këtë rast nuk i ka fajt feja, për i ka fajt mungese e urcis të këti i cili nuk din të paraqitë shfen si pas prioriteteve të cilat na e cakton domethën feja. Lutim Allahun që t'u jep bereqet angazhimeve tuaja dhe t'na bën domethën të vetëdijshëm për rrethonat që gjendemi, sepse rrethonat geostrategjike të muslimanëve shqiptar janë domethën shpresë dhënëse dhe kanë një ndikim afatgjatë në rajonin tonë, dhe për këtë shkak është shumë e rëndësishme për ne hoxhallarët dhe aktivistët islamik që të pjekin mendimin e tyre sa më shumë në baza fetare dhe në konform realitetit që jetojnë, për të pas një jehon afatgjate dhe normalisht një shtrirje kualitative cilësore në vendin dhe kohën ku na jetojmë. Allahu shpërblyf. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.